Mirëmëngjes shikues të nderuar, është koha për të zgjuar këtu në News24. Do të jem bashkë me ju fillimisht për pasqyrën e shtypit të ditës dhe më pas për pritur në studio telefonata tuaja. E nisim me Gazetën Shqiptare, kur artikulli i saj për ditën e sotme, plas evazioni fiskal në dogana, ja dokumenti i antikorrupsionit. Skandali, makinat luksoze zhdoganohen si mjetet të dëmtuara. Në aktin e konstatimit të drejtorisë antikorrupsion, thuhet shprehimisht se këto praktika pa foto ilustruese ngren dyshime nëse këto mjete kanë qenë realisht të dëmtuara dhe nëse po, a është kjo shkalla reale e dëmtimit. LSI-ja ndron emrin në Partia e Lirisë, Meta përballje me tradhtarët, Rama ikën si Miloševiçi. Basha një mashtrues ordiner. Meta për ndryshimet në qeveri, kushdo mund ta drejtoi këtë vend më mirë se koka i inceneratorëve. Në rubrikën e opinioneve nga Edi Paloka, pse Rama po i shet bashkëpunëtorët e tij dhe Sonira Meço që shkruan dy vëzhgime. Të tjerë tituj të faqes së parë të Gazetës Shqiptare, hetimet vrau priftin nga puka para 22 vitesh, ekstradohet nga Britania e Madhe i dënuari me 21 vite burg. Të dhënat, turizmi në ditët më të mira, hyrjet e të huajve në qershor te kalojnë me 40% nivelin e para pandemis. Dosier, kur Beatles performonin Love Me Do, gazmend mullaj, rinia i këndonte në mbrëmje dëfrimi. Dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Tiranë. Ishte për ndjekurit lista e re me emrat e 15.000 përfituesve, Ministria e Financave, çfarë ndodh nëse nuk plotësonin në kohë dokumentacionin e kërkuar. Hapat që duhen ndjekur, ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Investigimi e keme ofertë 3.500 euro dhe Shqiptarët e kthejnë TikTokun në pazar për pasaporta të BE-s dhe Anglisë. Ishin në titujt kryesor të faqes së parë të Gazetës Shqiptare për të kaluar tek një tjetër e përditshme, është Gazeta Panorama. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, rivlerësimi, tabela e re me çmimet e shtëpive në çdo qytet. Afati edhe 5 ditë kohë deri në 31 korrik, që rreth 96.000 aplikues mund të shlyejnë faturën tatimore për pronat. Në faqen 15 lexoni më shumë. Një tjetër titull në faqen e parë të Panoramës, LSI mbylli misionin, Ilir Meta rikthehet në politikën aktive me Partinë e Lirisë. Si do e rrëzojmë Edi Ramën? Ish presidenti, kryeministri është përgjegjësi vetëm për vjedhjet maramëndse. S'duhet i lëm as një sekond ko. Skandali, makinat luksoze zhdoganohen si mjetet të dëmtuara me bekimin e drejtorit Genti Gazheli. Zbulohet dokumenti antikorrupsionit në Ministrinë e Drejtësisë për evazionin fiskal. Ndryshimet në qeveri, Berisha, Iku Ahmetaj, erdhi Miss Hajnia, tenderon 12 fish më shtrejnët se BE. Porti Durrësit, Rama e Balluku, pasi inauguruan koncesionin, tender 1.2 milion euro. Ishemia akute, tromboza post-Covid, paparisto, ja cilat janë shenjat dalluese. Dorëshkrimi i Enverit, fundi palavdi, i kunatit tim, dinte 6 gju, por dukej budala. Shënimet e panjora të ishkreut komunist. Në rubrikën e opinioneve, ai lexon Ministria e Brendshme raportet e organizatave ndërkombëtare nga Pëllumb Nako. Dështimi i radhës për të ndërtuar një sistem shëndetësor shqiptar nga gazmend Koduzi. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të Gazetës Panorama për të kaluar tek një tjetër përditshme, është Gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, Rama bën kurban edhe tigrin e miliardave Arben Ahmetaj. Firmosen ndryshimet në qeveri, shkarkohet krye negociatori me BE Zef Mazi,
I cili realizoi marveshjen për fillimin e negociatave. Nga radhët e ministrave, kurbani radhës do tjetë Arben Ahmetaj, I ashtu quajturi tigri I fondeve publike dhe një prej kokave të aferës të inceneratorve. Si pas gjasave, kryeministri me shkarkimin e Arben Ahmetajt po e shtyn njeriu në tita afër drejt prangave. Arben Kraja paralajmëron arrestime, hetimet për inceneratorët vijojnë, kemi disa dosje në duar. Ju tregoj politikanët dhe oligarkët që ju bëj masaj dhe më kërkojnë orgji, flet masajatorja e huaj për babzine zyrtarve që nuk u mjaftojnë milionat e grabiturat të shqiptarve. Ja si biznesmen dhe politikanë të pushtetshëm me shtëpi luksoze më marri në telefon për masaj, ngacmimet abuzive dhe shumat e mëdha të parave që hedhin. LSI reformohet, Ilir Meta në krye të partisë Liris, ish kryetari I LSI pas mandatit të presidentit rikthehet në krye të partisë që themeloi si shpresë për integrimin e vendit në BE. Mira simpatizant mbështetën fjalimin e kreut të partisë së Liris për t'i dhënë fund tradhtisë kombëtare, varfërisë, shpopullimit, vjedhjeve dhe kapjes së reformës në drejtësi nga zyrtarët e rilindjes dhe oligarkët e lidhur me mafjen dhe krimin e organizuar. Sociale, koncesionet në shëndetësi dhe rrugë glabrojnë 11.5 miliard lek, inceneratorët në hetim frynë pagesat me 100%. Eurostat rriten me 108% kërkesat për azil nga shqiptarët. Pas djegjes së pyjeve, mbin një rezort nga investitorët strategjik. E vërteta e qëndrimeve me Greqinë, dosja e plotë e ligjit të luftës me Greqinë, Vendimi I qeverisë së Pasok në 1987, dekretin mbretëror I pa abroguar nga parlamenti dhe problemet të tjera që kërcënojnë në çdo moment të dy vendet. Flet jam arbër Maltezi, mashtrues I PS Taulant Ballat, nxjerr provat para shqiptarëve për shpifjet që ka bërë, ka 8 vite që ka bllokuar gjykimin në gjykatën e lartë, por nuk ka për të shpëtuar dënimit për shpifje dhe kallëzimit të rrem në SPAK. Mozaik dhe aktualitet, profesor Vangjel Kici, turizmi në Shqipëri, një mashtrim I madh. Mjeksi, shkaku I dhëmbjes së stomakut, si ta parandalonim. Hyçmet zane, britanikët, ja si e ndihmuan Napoleon Zervën dhe vërteta e masakrave në Çamëri. Kastriot Kotoni, fanoli, farkëtues I miqësisë me Amerikën. Vladimir Duraj, përparim Kolasi, doktori, duarart I teknikës. Në rubrikën opinion dhe koment, shënjestrat e elitës globaliste në Shqipëri nga Zekri Palushi, ish këshiltar I kryeministrit Aleksander Meksi. Sovraniteti Europian I domosdoshëm nga profesor doktor Qemal Lame. Të tjerë tituj të faqes së parë të Telegraf, zyrtarët në duart e SPAK, Në dyert e SPAK, kreu I transportit rrugor Blendi Gonxhe jep një orë llogari para hetuesve, lidhjet me aferën e inceneratorëve dhe tenderët korruptiv. Damian Gjiknuri e ardhmja e rajonit e sigurt, Shqipëria ka zgjedhur të jetë vend I BE-s dhe pjesë e NATO-s. Kolapsi në drejtësi, lidhjet nepotike fundosin reformën në drejtësi, jashtë u shke ligji për motrën e Ballukut, kryetaren e KPK-s. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të kaluar tek një tjetër e përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, shkarkimi Arben Ahmetajt, dosjet e inceneratorve dhe kulisat me Metën kundër qeverisë. Ja arsyet pse Rama shkarkoi me urgjencë vartësin e tij brenda natës. PS drejt ristrukturimit Rama promovon Belinda Ballukun si figurën numër 2 në Selin Roz, a do të nisë lufta e klaneve brenda mazhorancës? Rama fillon spastrimet në qeveri, shkarkon Ahmetajn dhe Mazin, Belinda Balluku, numri 2 I qeverisë. Dhuka merr negociatat, I hapet rruga SPAK-ut për ish zëvendës kryeministrin. Ilir Meta për Zë Monikën nga partia dhe shpërbën LSI-n, partia e Liris mbushet me berishist dhe punonjës të presidencës.
Meta I rikthehet politikës aktive, merr kartën e LSI-s dhe kërcënon kundërshtarët se do u pres kokat me shpatë, paralajmëron se mund të vetflijohet si alende. Konfirmohet çepja e dosjes së klubit Partizani nga SPAK, Berisha drejt ndjekjes penale për aferën e pronave të dhëndrit. Kreu I SPAK premton luft pa kompromis ndaj korupcionit, tenderat dhe koncesionet asi në nëmëng për të fundosur politikanët dhe zyrtarët e përfshirë në afera. Ilir dhe Malia, Meta do mbahet mend si president bandit dhe karagjoz, por I kthehet në politik për biznes dhe për të pasuruar. Kam informacione të sigurta që do të shpalet non grata. Besar Sulaj, një medalje europiane dua këtë vit, boksi shqiptar ka bërë progres. Në rubrikën e komenteve dhe analizës, nga Pandeli Bardhi, Shqipëria të gjithë qeverisin asnjëherë e qeverisur. Nga Besi Bekteshi, Ahmetaj inceneratorët, Berisha klubi Partizani, Meta referendum e tërci e vërci. Rajon dhe bot, lufta e tretë botërore shumë afër, vizita e numrit 2 të presidencës amerikane në Taiwan mund të shkaktoj konflikt ushtarak, Kina paralajmëron lëvizje të fuqishme kundër SBA. Provokojnë serbët, Boško Obradović kërkon të mblidhet kuvendi në Kosovë për të treguar se Prishtina është pjesë e Beogradit. SBA futet në lojë për njohjen e Prishtinës nga Beogradi, ja skenari që do të sjellë shkatrimin e Serbisë nëse nuk plotëson dy kushtet e perëndimit, alarmohet Vučić. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Sot për të kaluar tek një tjetër përditshme, është gazeta Tema. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Kamaleoni Ilir Meta, largon Monikën dhe kthen LSI në parti nacionaliste. Ndryshimi I presidencës të Bajram Begajt krahasuar me Ilir Metën. U shpallon grata nga Britania, Berisha akuza Londrës zyrtare, akt I tmerrshëm korruptiv. Klithmat kundër regjimit në poezitë Gens Lekës dhe Wilson Bloshmit duket sikur I ndeshim te Tabir Saraj I Kadares. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Tema, sulmet kibernetike, rrezik në rritje pas sulmit të rus në Ukrainë. Antena brenda familjes, muli kurioz për agimin e ri të Ilir Metës. Prokuroria e Elbasanit çon në gjykat dosjen për vrasjen e Pierin Xhuvanit. Në rubrikën e opinioneve me robazë shkruan dilemat nacionalisto-djathtiste të Ilir Metës. Lutfi Dervishi, interes publik apo interesant për publikun? Astrid Patozi, po të ndiqnim metaforën e lodhur të bashës. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tema për të kaluar tek një tjetër e përditshme, është gazeta Fjala. Kryeartikulli I saj, ndryshimet në qeveri, Edi Rama nuk pret shtatorin, shkarkon Ahmetajn I beson Ballukut. Kryeministri Edi Rama ka bërë ndryshime në kabinetin e tij qeverisës, dje ai ka shkarkuar Arben Ahmetajn nga pozicioni I zëvendës kryeministrit dhe ministrit të rindërtimit, duke emëruar ministren Belinda Balluku, e cila do të mbajë të dyja postet. Po ashtu Rama ka shkarkuar edhe negociatorin Zef Mazin, duke emëruar në vend të tij Majlinda Dhukën. Partia e Liris, Meta fut këmbët në parti, ndryshon emrin dhe statutin. Hulumtimi milionat e Serbisë dhe Kosovës për persona dhe kompani nga lista e zezë e SBA-s. Konferenca e Potsdamit, Truman, Churchill dhe Stalin vendosin kufit e ri pas luftës së dytë botërore. Harta gjyqësore jo vetëm pushtet absolut, por vë në pikë pyetje edhe demokracinë, flet përfaqësuesi I dhomës së avokatëve Edmond Konini. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të lexuar në fund gazetën Panorama
Sport, kryartikulli I saj për ditën e sotme. Tirana zbarkon në Bosnjë, Shej besoi te përmbysja. Bardhe Blut do tentojnë mrekullin ndaj Zrinskit, zbardhen dilemat për formacionin. Trajneri luajnë për gjithçka, peng që s'kemi qenë kur në avantazh, në faqen 4 lexoni më shumë. Batha, Tirana më zhgënjeu, jasi ja del Vllaznia në Rumani. Gilman Lika, Josa do bëjnë ndryshime, Krajova u mbi vlerësua. Ish kapiteni Bardhe Bluve dhe të kuqve që luan në Rumani, Partizani pa fat në Europë, Shkodranve u bën pun kundër sulmi. Godet Laçi vjen mes fushori I Polonis Ariel Borisjuk. Faza përgatitore, kuksi nis ditët turke, zbulohet lista e gegës. Legionarët, Bajrami dhe Kumbulla drejt Fiores, Chelsea blokon brojen. Partizani, Pano, Demi beson njerëzit e gabuar. Ish mes fushori më zhgënjuen se ikin 10 dhe vin 12, vetëm Matondo kalon në klasën. Në Kroaci, Dinamo shet 100 dun për 20.000 euro, a I debuton me 3 gola. Nga sporti huaj, nga 3-5-2 në 4-3-1-2. Inzaghi ndryshon modul, por tek Interi përfiton Aslani. Habit trajneri Allegri Vlahovic krye shënues I sjell ters Juves. Milan skadon ultimatumi për De Ketelaere, jap se I duhet Piolit. Real Madrid Vinicius sekreti ynë në Champions ishte Benzema. Prapaskena kaosi te Barça Lewandowski ende I pafederuar. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama Sport, me cilën kemi përfunduar pasyrën e shtypit të ditës.